Mirëmbrëma dhe mirë se po takohemi në këto 60 minuta. Për seancën e sotme të Kuvendit të Kosovës, deputetët e së dështuan edhe në herën e 37 për ta konstruar atë dhe rolin që pakicat kanë brenda Kuvendit në formimin e institucioneve. Pas pak i diskutojmë në studio me deputetin e Partisë Liberale Egjiptiane Veton Berishën. Flasim gjithashtu për diskriminimin e problemet me cilat përballet ky komunitet dhe përse sipas Berishës gjendja e komunitetit egjiptian gjatë mandatit të Kurtit u përkeqësua. Por të gjitha këto pasi shohim fillimisht lajmet kryesore ditës. Sektori privat kërkon subvencionimin e rrymës e anulim të vendimit për liberalizimin e energjisë, e sipas odës amerikane po krijohet pa siguri juridike. Shënohet dështimi 37 me radhë deputetëve për ta konstruar Kuvendin e Kosovës. Shoqëria civile përmes një aksioni simbolik kërkon që të jepet fund krizës institucionale. MPD-ja përmbyll me sukses evakuimin e kosovarëve nga Izraeli. Aktualisht vetëm 13 qytetarë kanë shprehur interesim për largim. NATO-ja pajtohet për rritjen e shpenzimeve për mbrojtje prej 5% deri në vitin 2035. E Trumpi përgëzohet për armë pushimin Iran-Izrael. Oda ekonomike e Kosovës dhe përfaqësues të tjetër sektorit privat kanë kërkuar nga qeveria e Kosovës që ta subvencionojnë sektorin privat në çështjen e energjisë elektrike dhe të kërkojnë nga zyra rregullatorit për energji anulimin e vendimit për daljen në treg të lirë të energjisë. Në një letër drejtuar kryeministrit në detyrë Albin Kurtit, Oda ekonomike ka bërë thirrje që Kosova të marrë veprime konkrete në kohën kur parashikohet shtretim i mëtejmë i energjisë. Në letrën drejtuar Kurtit po ashtu thuhet se me shtrejtimin e energjisë si pasojë e daljes në treg të lirë, do të ketë goditje për ekonominë e Kosovës dhe do të shkëputet zinxhiri furnizues e do të ketë ngritje të çmimeve dhe produkteve e shërbimeve. Një ditë më parë, Oda ekonomike tha se gjykata komerciale ka vendosur për pezullimin e njoftimit të ZRE-s për daljen në treg të lirë të energjisë elektrike. Megjithatë, në ZRE thanë se fjala është për një rast individual që ka të bëjë me kriteret për furnizim me energji elektrike në kuadër të shërbimit universal dhe sakt vendimi nuk e nënkupton pezullimin e të gjithë vendimit për tregun e liberalizimit. Edhe Oda ekonomike amerikane në Kosovë ka thënë të jetë shqetësuar lidhur me mënyrën se si po zbatohet liberalizimi i tregut të energjisë nga ZRE-ja, duke cilësuar këtë proces si burim të pasigurisë juridike dhe diskriminimit ekonomik. Reagimi i Odës vjen pas aktvendimeve të fundit të gjykatës komerciale të Kosovës, e cila në të paktën 2 raste të ndara ka pezulluar ekzekutimin e vendimeve të ZRE-s që kanë të bëjnë me dalje në treg të hapur. Pezullimet janë bërë në favor të kompanive që kanë kontestuar masat e liberalizimit të ndërmarra nga ZRE-ja. Kjo të kërkon nga ZRE-ja pezullimin e masave për liberalizim të tregut deri në vendimin e gjykatës. Sipas Odës, vendimet e dy gjyqtarëve të ndryshëm që kanë arritur në të njëjtin përfundim janë treguesi një shqetësimi më të thellë rreth ndikimit që këto masa mund ta kenë në funksionimin e tregut. Seanca për konstruimin e legjislaturës së re të Kuvendit dështoi për herë të 37. Si pasojë e mungesës së kuorumit vendimarrës, vazhdimi i seancës u ndërprej për 48 orë. Partitë nga të dy kampet politike përsëritën akuzat e njëjta ndaj njëra tjetrës. Kryetari i Lidhjes Demokratike Lumir Abdigjiku e ka cilësuar të palogjikshme deklaratën e kryeministrit në detyrë Albin Kurti, që të martën tha se opozita në Kosovë po ja zgjat mandatin e tij në qeveri me mos pjesëmarrje në votim në seancën konstituive të Kuvendit. Abdigjiku shpreh se Kurti ka uzurpuar 2 pozita shtetërore, atë të kryeministrit dhe të deputetit në të njëjtën kohë. Mos i ndëgjoni gjithë njerëz që flasin gjërat pa fije inteligjencë. Si për azosim mandatin e zotin Kurti. Është jo legjitim, nuk ka mandat, e ka uzurpuar detyrën e kryeministrit edhe të deputetit në njëjtën kohë. Nuk ka logjik në gjë të tillë. Është urgjente të bëhen institucionet e Kosovës. E për çështjen e mbajtjes së 2 pozitave një herësh, Kurti u pyet nga gazetarët se në çfarë cilësie po shkon të marrë pjesë në seancë, por nuk u përgjigj. Kurti shkoi në seancë bashkë me 91 deputet.
por mbledhja e tyre që zgjati vetëm pak minuta e shënoi dështimin e 37 në konstituimin e legjislaturës së re të kuvendit. Në votim doli formimi i komisionit për votimin e fshehtë që sërish nuk u kompletua me antar të PDK-s, LDK-s, AAK-s dhe nismës si dhe të listës serbe. Pa votat e tyre as nuk u formua e as kundërshtua ky komision. Mungesa e kuorumit vendimarrës e ndërpreu edhe këtë vazhdim të seancës konstituive. 52 deputet kanë dhënë votën për, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, ndërpritet seanca. E pasaj deputetët nga të dy taborët politik përsëritën akuzat e njëjta për njëri tjetrin. Sërish ishim dëshmitar të shpërfaqjes së papërgjegjësisë politike qytetare të subjektit të parë parlamentar. Kjo gjendje, kjo situatë është tërësisht e papranueshme, mirë po në këtë pikë të blokadës së plotë. Jemi si rezultat i kryenetësisë, i papërgjegjësisë së lëvizjes vetëvendosje dhe Albin Kurtit. Fajtori kryesor për këtë situatë që e kemi aktualisht është partia e cila i ka fitu zgjedhjet në këtë vend. Brenga jonë më e madhe është që nuk ka asnjë përpjekje për të dalë nga kjo situatë. Dhe pa përpjekje serioze për dalë nga kjo situatë, ne do të jemi kështu edhe në seri të tjera të takimeve. Ne po e shohim që egoja e opozitës është më e lartë se sa interesi i Kosovës dhe konstituimi i kuvendit, andaj përmes një strategjie sabotuese dhe bllokuese nuk kemi pjesëmarrje të procesit të votimit. Ne kemi qenë vazhdimisht thirrës në sensin që të kemi pjesëmarrje të votimit, qoftë përmes votës për, votës kundër apo abstenimeve. Kandidatja e LVV-s për kryeparlamentare Albulena Haxhiu tha se nëse te i kalohet ngërçit e komisioni për votimin e fshehtë, vetëvendosje ndoshta mund të ketë një propozim tjetër për kryeparlamentar, siç kanë kërkuar partitë opozitare. Kush e di, ndoshta vetëvendosja do ta ketë një qëndrim tjetër, por një herë po flasim për komisionin për votimin e fshehtë. Por opozita s'po lejon as me shku te propozimi i radhës. Të premten do të mbahet vazhdimi i 38 i seancës konstituive me fillim nga ora 11. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, ka reaguar pasi kryeministri në detyrë Albin Kurti të martën tha se opozita po ja zgjat mandatin në qeveri. Abdigjiku, duke komentuar deklaratën e tij, ka thënë se Kurti po flet gjëra pa fije inteligjencë. Madje sipas kreut të LDK-s, kryeministri në detyrë aktualisht ka uzurpuar detyrën e shefit të ekzekutivit. Deputetin e njëjtën kohë. Nuk ka logjik në gjë të tillë. Ose dëgjoni gjithë njerëz që flasin gjëra pa fije inteligjencë. Si po ja zgjasim mandatin zotin Kurti. Është jo legjitim, nuk ka mandat, e ka uzurpuar detyrën e kryeministrit edhe të deputetit në njëjtën kohë. Nuk ka logjik në gjë të tillë. Është urgjente të bëhen institucionet e Kosovës. E në shenjë proteste për mos konstruimin e kuvendit, organizatat e shoqërisë civile sot kanë zhvilluar aksion simbolik përpara hyrjes së kuvendit, të pajisur me pankarta me mesazhe të drejtpërdrejta si kur që bëhet boll kallzoni, deputet emri juaj është bllokat, e karikët janë për punë jo për pushtet, përfaqësuesit e shoqërisë civile kërkuan të japin fund krizës institucionale dhe theksuan përgjegjësinë e deputetëve për të përmbushur mandatin e tyre. Eugen Zakolli nga KDI situatën e krijuar me kuvendin e ka cilësuar si cirk të demokracisë. Deputetët mlidhen për disa minuta punë edhe pse pagat po i marrin. Presim që deputetët i therasin arsyes. As gjykata kushtetuese nuk mund ta zgjidhë të ngërsh. Deputetët duhet të kenë vullnet politik që ta tejkalojnë këtë bllokat, ka thënë ai. Ndërsa Mejit Demolli ka paralajmëruar se ky aksion do të vazhdojë sa herë që do të ketë bllokat. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës ka bërë të ditur se aktualisht 13 qytetarë të Kosovës ndodhen ende në territorin e Izraelit, por pavarësisht përkeqësimit të situatës së sigurisë, deri tani nuk kanë shprehur interesim për evakuim. Në një njoftim, MPJD-ja ka bërë të ditur se në bashkëpunim me ambasadën e Kosovës në Izrael ka përmbyllur me sukses evakuimin e disa qytetarëve të Kosovës që ndodheshin atje. Ambasada e Kosovës në Izrael po punon gjithashtu për evakuimin e një qytetari tjetër, i cili
cili është në proces të largimit përmes Egjiptit. Ndërkohë, MPJD-ja ka bërë të ditur se po ndjek nga afër edhe rastin e një shtetase të Kosovës që ndodhet në trajtim mjekësor në një spital në Izrael. Ministri në detyri punëve të brendshme Gjeral Sveshla ka folur për rastin e kryetarit të Partisë Demokracia Serbe Aleksandar Arsenivić në pronën e të cilit ditë më parë u gjet një sasi armatimi gjatë basisjeve në Zveçan. Ministri në detyrë tha se faktet tregojnë në terren se Arsenivić është i përfshirë në aktivitete kriminale terroriste dhe për këtë arsye duhet që sa më parë të përgjigjet drejtësisë. Ai ka kërkuar dorëzimin e politikanit serb, e ka thënë se objekti ku ka armatimi në veri është në pronësitë të tij. Pjesë e grupeve të ndryshme të cilët E ashtu quajtura zyra për Kosovën në qeverinë e Serbisë po pretendon se me urdhër të kryeministrit në detyrë Albin Kurtit është dëbuar edhe një qytetar serb nga territori i Kosovës. Sipas tyre bëhet fjalë për Aleksandar S, 34 vjeçar nga Brezovica, i punësuar në Ministrinë e Punëve të Brendshme të Serbisë. Sipas njoftimit të kësaj zyre, Aleksandar S është ndaluar të martën pasdite në pikën kufitare të Hanit të Elezit në momentin kur po kthehej në Kosovë nga Maqedonia e Veriut dhe ai aktualisht sipas kësaj zyre ndodhet në Serbinë qendrore. Autoritetet serbe pretendojnë se po vazhdon një politike ndjekjes sistematike ndaj policëve serb në Kosovë, duke u mohuar atyre që të drejtat themelore të njeriut që sipas tyre janë të garantuara me konventat ndërkombëtare. Ata gjithashtu kanë kritikuar misionet ndërkombëtare të cilat sipas tyre nuk po ndërmarrin masa për mbrojtjen e të drejtave të serbëve në Kosovë. KUA ka kontaktuar me Ministrinë e Brendshme për detajet të tjera për këtë rast, por deri më tani nuk ka marrë përgjigje. Njëzet e dy të dyshuarit për trafikim me drogë të arrestuar në fillim të muajit qershor do të vazhdojnë të jenë në paraburgim, pasi gjykata e apelit ka vendosur që ata të lënë në paraburgim. Më 3 qershor u realizua operacione antidrogi koduar si qielli i thyer në rajonet e Prishtinës, Pejës, Prizrenit dhe të Gjilanit, ku janë mbasthisur 47 lokacione. Prokuria Speciale së bashku me policinë përmes këtij aksioni ku morën pjesë rreth 600 zyrtarë të policisë kanë arritur shkatrimin e një grupi të krimit të organizuar e trafikimit me narkotik. Personat e arrestuar në ndyshimet për kryen e veprës penale krimi organizuar në lidhje me trafikimin e narkotikëve dhe pastrimit të parave. Veprat penale të pandehurit dyshohet se i kanë kryer përmes aplikacionit Skyx. E tani do të flasim për zhvillimin kryesor ndërkombëtar ku vendet anëtare të NATO-s janë përbetuar në mbyllje të samitit që zhvilluar në Hag të Holandës se do të përmbushin objektivin e ri të shpenzimeve në fushën e mbrojtjes prej 5% e të bruto produktit të brendshëm deri në vitin 2035. E në takimin paraprak ndërmjet presidentit amerikan dhe shefit të NATO-s, temë diskutimi ishte edhe zbatimi i armbushimit ndërmjet Iranit dhe Izraelit. Udhëheqësit e NATO-s janë zotuar në tekstin përfundimtar të samitit që u mbajt në Hag se do të shpenzojnë 5% të bruto produktit të brendshëm për fushën e mbrojtjes dhe të sigurisë deri në vitin 2035. E në deklaratën e përbashkët me 5 pika përfshihet gjithashtu angazhimi i palëkundër i 32 vendeve për mbrojtjen kolektive, siç përcaktohet në nenin 5 të traktatit të Washingtonit se një sulm ndaj njërit antar është një sulm ndaj të gjithëve. Të bashkuar përballë kërcënimeve dhe sfidave të thella të sigurisë, në veçanti kërcënimit afatgjat të paraqitur nga Rusia për sigurinë euroatlantike dhe kërcënimit të vazhdueshëm të terrorizmit, aleatët angazhohen të investojnë 5% të BPB-s çdo vit në kërkesat thelbësore të mbrojtjes, si dhe në shpenzimet që lidhen me mbrojtjen dhe sigurinë deri në vitin 2035, për të siguruar detyrimet tona individuale dhe kolektive në përputhje me nenin 3 të Traktatit të Washingtonit. Edhe pse para disa ditësh kishte shprehur skepticizëm, kryetari spanjoll Pedro Sánchez ka thënë se vendi i tij do të përmbush objektiva të reja të aftësive për të cilat është rënë dakord nga anëtarët e NATO-s.
Para fillimit të samitit historik, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte mbajti një takim të shkurtër me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump, ku temë qendrore ishte armëpushimi mes Izraelit dhe Iranit. I pyetur nga gazetarët se si e vlerëson zbatimin e armëpushimit ndërmjet dy vendeve armiqësore, Trumpi u shpreh se është krenar me punën e bërë deri më tani për të ndaluar luftimet. Mendoj shumë mirë, Izraeli u kthye dje. Isha shumë krenar për ta, sepse u kthyen, e dini, u larguan sepse menduan se ishte një shkelje. Dhe teknikisht kishin të drejtë, por thjesht nuk do të kishte funksionuar. I kthyen aeroplanet prapa. Ata kishin nisur një udhtim tjetër sepse kishte një shkelje të vogël. U thash duhet t'i kthenim mbrapsht dhe ata u kthyen. Ishte një gjë e shkëlqyer dhe po shkon shumë mirë. Ndërsa Rutte e ka lartësuar qasjen e presidentit amerikan, teksa e ka përgëzuar atë për arritjen e paqes. Je njeri i fortë, por je edhe njeri i paqes. Dhe fakti që tani e ke arritur këtë armëpushim midis Izraelit dhe Iranit, duhet t'i përgëzoj vërtet për këtë. Krahas kësaj, Trumpi është takuar edhe me presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky në margjinat e samitit të aleancës. Të dy liderët ishin të supozuar të takoheshin në takimin e G7-s që u mbajt në Kanada javën e kaluar, por se Trumpi e lëshoi mbledhjen më herët se homologët e tjerë për të adresuar konfliktin e lindjen e mesme. E tani në blok ju sjellim zhvillime të tjera ndërkombëtare dhe më pas intervistën të cilën e paralajmëruam në fillim të këtij edicioni. Parlamenti iraniani ka dhënë miratim pezullimit të bashkëpunimit me agjencinë e OKB-s për mbikëqyrje bërthamore. Kryetari i parlamentit iranian Mohamed Bagher Ghalibaf tha se votimi është bërë pasi që Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë Atomike ka refuzuar t'i dënojë sulmet izraelite dhe amerikane mbi objektet bërthamore të Iranit në atë që sipas tij e ka vënë në pikpyetje besueshmërinë e saj ndërkombëtare. Ghalibaf theksoi po ashtu se autoritetet bërthamore në Iran do të pezullojnë bashkëpunimin me IAEA-n derisa të garantohet siguria e objekteve bërthamore. Ai e bëri zotimin po ashtu se programi bërthamor i Iranit është paqësor dhe se do të ecë përpara me ritëm më të shpejt. Votimi i së mërkurës në parlamentin iranian është akt simbolik, ndërsa masa duhet ta ndërmarrë edhe miratimin e figurave të larta brenda qeverisë iraniane. Ish presidenti rus Dmitri Medvedev ka theksuar se Bashkimi Evropian është ndëruar në armik të Rusisë dhe se paraqet kërcënim të drejtë për sigurinë e saj. Ai e ka përsëritur qëndrimin e Rusisë kundër antarësimit të Ukrainës në BE. Moska zyrtare e ka kundërshtuar prej kohësh edhe përfshirjen e saj në Aleancën Ushtarake Veriperëndimore, e cila ka qenë edhe një prej arsyeve që ajo e ka nisur luftën e përmasave të plota ndaj Ukrainës më 2022. Por më herët Rusia nuk ka reaguar ndaj mundësisë që Ukraina të antarësohet në BE. Presidenti rus Vladimir Putin në qershor të 2022-s pati thënë se Rusia nuk ka asgjë kundër kësaj, teksa në Kremlinin zyrtar kanë shtuar se kjo është e drejtë sovrane e Ukrainës. Megjithë këtë, Medvedev, që aktualisht e ushtron detyrën e zëvendëskyetarit të Këshillit Rus të Sigurisë, tha se BE-ja ka ndryshuar dhe se nuk është më blok ekonomik që e synon parandalimin e luftës, por që është ndëruar në organizatë politizuar antiruse, që po merr përmasa të një bloku ushtarak. Ukraina ka aplikuar për antarësim në BE pas nisjes së luftës më 2022 dhe pak kohë më vonë i është dhënë statusi i vendit kandidat. 7 ushtarë izraelit janë vrarë në qytetin jugor të Gazës, Han Yunis, kur automjeti i tyre i blinduar është goditur me eksploziv, njoftoi të mërkurën një zyrtar ushtarak izraelit. Incidenti është njëri prej më vdekjeprurësve për ushtrinë izraelite brenda Gazës. Mbi 860 ushtarë izraelit janë vrarë që nga fillimi i luftës me sulmin e Hamasit më 7 tetor të 2023-s, përfshirë më shumë se 400 gjatë luftimeve brenda Gazës. Në Han Yunis, një ushtar është plagosur rënd të martën nga të shtënat me armë, ka njoftuar ushtria. Brigadat e Al-Qasamit, krah ushtarak i Hamasit, njoftuan në kanalin e tyre në Telegram se kanë zënë në prit ushtar izraelit që fshiheshin brenda një ndërtese banimi në rripin jugor të Gazës. Në Hamas thanë se disa nga ushtarët u vranë dhe të tjerët u plagosën pasi u vu në shënjestër nga një raket Yasin 105 dhe një raket tjetër në jug të Han Yunisit. Luftëtarët të Al-Qasamit më pas e shënjestruan ndërtesën me mitraloz.
Deputeti dhe kryetari i Partisë